Opsioni për shumicë të re parlamentare ose për zgjedhje të parakoshme edhe më tej mbetet në loj për kryetaret në opozitares FMRO DPMNE Christian Mickovski. Ai thot se ende po negocion me disa deputet dhe si që thot, së shpejti do të dihet nëse do të ketë ndryshime në shumicën parlamentare, por nuk deshi të zbuloj me cilët parti po bisedon. Bidete trpelive, mnogo brzo ke znajme dalë jasun bilo pravo, ili zoran za. Bidete trpelive, može bi ima politički parti što se delot koalicijata na SDSM. Por kryeministri Zaev për televizionin 21 tha se është i bindur se nuk ka lëvizje në shumicën parlamentare. Unë mendoj se shumica është stabile, ndërsa nëse Mickovski thotë se në mënyrë të pakëndshme do të befasohemi, atëherë mbetet të presim dhe të shohim. Megjithatë, para disa ditësh LSDM e humbi shumicën në komunën e Radovishit, pasi partia e lëvizjes së turqëve vendosi që ta lëshoj koalicionin në nivel lokal në këtë komunë. Enes Ibrahim, nga kjo parti për 360 grad, tha se ai si deputet mbetet në shumicën parlamentare, por vendimin nëse do të vazhdojnë në koalicionin me LSDM-n do ta sjellin në kongres. Ne luftuam kundër regjimit dhe tani nuk do të lejojmë që disa sherif lokal ta shkelin dinjitetin e turqëve në vend. Si deputet, tani për tani mbetem në shumicën parlamentare, megjithatë, për mututje janë të hapura të gjitha opsionet. Së shpejti duhet të sjellim vendim për mbajtje të kongresit partiak para zgjedhjeve lokale kur do të sillet vendimi nëse mbetemi pjesë e koalicionit në pushtet. A kalkulon Mickovski pikërisht me deputetin e partisë për lëvizje të turqëve, nuk deshi ta zbulonte. Не би сакал сега во моментот да зборувам работи за кои што е потребна, верувајте, голема дискреција за да може целта да биде остварена. А целта е ова влада да падне. Përbërja parlamentare e VMRO-DPMNE-s dhe koalicioni numrojnë 44 deputet, ndërsa së bashku me opozitarën Alianca për Shqiptarët me 8, me Alternativën me 4 dhe 2 deputetet e Smajtës, gjithsej do të kishin 58 deputet, ndërsa për shumicë të re u nevojiten edhe 3 deputet.